Ne nuk jemi kundër bojkotit, por mendojmë që vetë pedagogët përballë kërkesës së tyre është patjetër shumë e drejtë, por ato kanë harruar që duke u rritur paga e tyre, na rritën edhe tarifat tona. Kështu që mendoj që ata duhet kishin një kërkesë akoma edhe më të plotë ose gjithë përfshirëse edhe për studentët. Po, sot jemi vetëm për studentët, unë besoj që organizimi duhet jetë me studentëve dhe pedagogëve që kemi një jetë më të mirë universitare, se po rritëm vetëm pagat e tyre, drejt për së drejti bjen të preket studenti. Edhe. Ana që jetë pedagogët e kanë mbështetur kërkesën tuaj për vitjet ose një tarifë shtetërore në 100.000 lekësh. Si rekomendoni? Mendoj që përderisa ju ka dukur e drejtë, është shumë në rregull, ama mendoj që këtë herë ata duhet të kishin bërë një kërkesë akoma edhe më të plotë dhe ajo çfarë duhet është organizim mes nesh dhe atyre, jo vetëm atyre. Dhe ne kemi pasur ne edhe her pas herë ju kemi drejtuar edhe atyre të bashkohen, por siç po e shikojmë po dalin vetëm për rritjen e rrogave, kështu që pedagogët do të vijojnë të bojkotojnë mësimin. A është penalizuese për studentët lidhur edhe me kostot e jetesës, të cilat janë tashmë të rritura në vendin tonë? Mendoj që në një farë mënyrë është, por nuk e di se sa mund të vazhdojë kjo gjëja. Patjetër është penalizuese për çdo student që ditë pas dite vjen edhe kërkon që të marrë dije në universitet, kështu që mendoj që është në një farë mënyrë. Po, përsa e përket subvencionimit me 100 euro që keni kërkuar nga në qeverisë, ka patur ndonjë reagim apo ndonjë dritë shpresa? Jo, ne kemi bërë edhe publik se çfarë përgjigje na kanë kthyer, ka qenë një përgjigje tallse nga ana e qeverisë, duke thënë që ne kemi ulur tarifat në vitin 2018, çfarë nuk ka pikë lidhje me krizën edhe vitin 2020, domethënë. Edhe nuk ka pasur asnjë lloj reagimi pozitiv nga ana e qeverisë për studentët. Atëherë, po të jap një përgjigje. Unë mendoj, siç e thash edhe më parë, kjo gjëja kërkon organizim në të gjitha fakultetet, kërkon që të komunikojmë vazhdimisht me studentët për të kuptuar drejt edhe siç duhet kërkesat, ankesat, të drejta që ata kërkojnë, edhe duke vetëm duke komunikuar, duke bërë diskutime të vazhdueshme me studentët, edhe kur studentët të jenë me vullnet të plot për dalin rrugë, atëherë patjetër lëvizja do jetë aty gjithmonë për ta. Kështu që faleminderit ju. Mirë është këtë komunikimi Lëvizjes për universitetet, kanë edhe ata kërkesat e tyre drejtuar qeverisë, por duket se kanë edhe shqetësimin sa i përket pagave të pedagogëve se mund të prekin tarifat e tyre, pra me tendencë rritje për të kompensuar pagat e pedagogëve. Shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak.